Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër seri të lojës Mafia. 12 personazhe të njohur dhe të panjohur janë pozicionuar këtë javë rreth njëri tjetrit. Loja është e thjeshtë. Ajo konsiston në një gjuetë të dyanshme midis qytetarëve dhe mafiosëve. Qytetarët, të cilët përbëjnë shumicën e lojtarëve në panel, kanë qëllim të zbulojnë se kush janë ata 3 individë të caktuar si mafioz nga produksioni. Këta të fundit synojnë të ruajnë konspiracionin edhe të eliminojnë sa më shumë qytetarë në bashkëpunim me njëri tjetrin. Ata përdorin taktika të ndryshme. Një ndër to është ngritja e akuzave false mbi vetë qytetarë dhe duke i akuzuar ata për mafioz. Nëse edhe qytetarët e tjerë binden, atëherë qytetari i akuzuar votohet dhe sipas terminologjisë së lojës, vritet dhe lë tavolinën. Kështu mafia përmirëson raportin e saj numerik. Për këtë arsye qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm me votimet, pasi ato mund të jenë të nxitura nga mafia. Gjithashtu gjatë natës, mafiozët kryejnë vrasje të fshehta, të cilat po ashtu kanë qëllim paksimin e numrit të qytetarëve. Por kush do të jenë mafiozët në këtë puntatë? Loja fillon tani. Mirëmbrëma gjithë juve që po na ndiqni nga shtëpitë tuaja. Dhe mirë se keni ardhur në Mafia. Mirëmbrëma dhe qytetit dhe mirëmbrëma banorëve të tij për sot. Dhe mirë se keni ardhur edhe juve në Mafia. Si zakonisht, përpara se t'ju them që të shihni zarfet që janë vendosur përpara jush në mënyrë rastësore nga produksioni, do duhet t'ju pyes pak të gjithëve se çfarë do donit që të ishit sot. Cila do ishte preferenca juaj për rolin në Mafia? Si gjithmonë, nga Zonjusha, këtë radhe nga Ori. Ori, mi mbrëma. Mi mbrëma. Më shijon kjo pjesë e qenit mafioze, edhe pse në të vërtet bënda bënda dhe të shë qytetare më komode si vi. Kështu që mafia thema. Për qështë e shije, thema mafia. Për qështë e shije, pa. Okej, okay. Gens, mi mbrëma, mirë se erdhe. Mi mbrëma. Si do ishte mirë të qilim, sot? Pozicionin ti më të rehatshëm, qytetarë, po dhe për njësë dhe është nuk dhe ishte rrë. Ok. Jonida, mi mbrëma, mishtarë. Mi mbrëma. Sot në Mafia, Jonida Vokshin do shikni më mirë si. Kam djesin e qytetari, dua qytetari këtë. Drita, mi mbrëma, mishtarë. Mi mbrëma. Famë shmi shako sot në Mafia. Qa do në të tishtë? Po malë me qytetarës të gjithë. Djel dhe mi mbrëma, mishtarë. Mi mbrëma, mishtarë. Sot në Mafia, si do ishte mirë të të shikni? Të doja policin. Policin. Eri për gjeqë. Ermal, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Jo, unë them, të thua mirëmbrëma, mirë se të gjeta. E provojmë edhe një herë. Ermal, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se të gjeta. Okej, e shikoj. Tash më vend. Sot në Mafia, Ermal me Maqin do ishte mirë ta shihnin si. Unë do doja të isha polic. Polic. Se po më pëlqen të orientoj. Është më qef ashtu. Po. Okej. Okej. Por çat kemi kismet. Ska që. Ornela, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Sot në Mafia, si do ishte mirë të shihnin? Mafioz ose polica, nga një ekstrem ke tjetër. Gjevdet, më mbrojë, mirë se erdhe. Mirë mbrojë. Sot në Mafia. Mafia. Thjesht. Okej. Okay. Neda, më mbrojë, mirë se erdhe. Mirë mbrojë. Sot në Mafia. Qytetarë e sigurisht gjithmonë nga ana e mirë e medaljes edhe për idealin e përjetëshëm fitores mirës ndaj të keqes, kështu që. Qytetarë. Okej. Okay. Ermend, më mbrojë. Mirë mbrojë. Sot në Mafia. Polic. Një farmesi mes të në dyjave. Okay. Agnesa, më mbrojë, mirë se erdhe. Më mbrojë. Në Mafia. Si me që në jetë reale jam qytetare, sonte të duat jem Mafia. Alfred, më mbrojë, mirë se erdhe. Më mbrojë. Sot në Mafia. Mafioz. Shkurt, sakt, pastër dhe paga të kërë. Qytetare jemi për ditë. Ta ndrojmë njerë këtë rolë, thëmë. Ok. Se kemi gjithë akoma ndjesin e mafiozit. Ok. Do t'ju lutesha të përqëndroni vështrimin tuaj dhe gzarfet që janë për para josh. Ju lutem hapini me kujdes, pa i treguar njëri ju tjetër se çfarë ndodhet brenda tyre, dhe shikni se cili është roli që ju është caktuar sot rastësisht nga fati. Po përkohra, mishi, mishi. Unë e parë që dëshë në vështilojnë mërë mali sot. Se? Se më bënë shumë të keshë. Ermal, mos folë se e bënë orin për të keshë. Nëse edhe kur nuk fletë prapë është të një dhe. Okej. Okay. Dhe në qytet, bie nata dhe të gjithë mbyllin sytë. Dhe zgjohet Mafia. Mafia u identifikua me njëri tjetëri.
dhe bie sërish në gjumë. Dhe zgjohet polici. Dhe bërë një pyetje polici. Polici bërë një pyetje dhe mori një përgjigje dhe bie sërish në gjumë. Mëngjes, ora 7. Të gjithë në punë. Mirë mëngjesi. Nuk keni asnjë të dhënë konkrete mbi të tjerët. Sepse ende nuk është bërë asnjë diskutim. Por do të kërkoja që në bazë të ndjesive tuaja të jepni një opinion se kush është i keqi në lojë. Ne Denis, kush është mafia? Është e kot të japësh një alternativë, por nuk kam asnjë dyshime sepse nuk ka folur njerëj. Për para meja, me para që e njësë, që e kaloj nuk kam asnjë shasht për të hedhë. Ok. Gjevdet, kush është mafia? Gjithmonë nëse e ke një ide. Nëse nuk e ke, nuk ka asnjë problem. Ornella. Ornella është mafia. Ok. Ornella, kush është mafia? Asnjë ndjesi. Ermal? Armendi? Një intuit shu nga mënyra se si... Si drillet. Filoj duke... ju tharë buza. Oke. Po është një hamendësim. Mirë, sigurisht. Në fillim... Nuk dënë më shumë për... zhvillu bisedën, jo... Mirë, drengu. Djelza. Kush është e keqja? Ermali. Sepse u zhju shumë vonë. Edhe përgjithsisht mafioz dhe marri me ngethu aty, se nuk ka pse shkojnë një puna qërë. Edhe pastaj i zgjohen gjithmonë. Shako, kush është mafia? Edhe unë të gjithi mendim e djelë zekëm. Ermali. Gjithë mafiozët që njohë, gjithë zgjohen të fundit, shuji. Se mafiozët kanë punë për të bërë natë, mafiozët nuk bëjmë punë ditë. Tak. Jo presin të bjerë i ersire. Par me dimë mendim, mafiozët është Ermali. Oke, Jonida. Asnjë ide, shumë erë. Gëndë? Zero informacion. Mirë, edhe djetë, të thamë, round i parë, nuk ka info së kush, po. Ndjesi? Jo. Jo. Ok. Ori? Jo, edhe më përgju më shemë, akoma nuk kam ide. Se ke pira s'ti kafe në mëngjesi? Jo. Mirë. Fredi? S'kam ide. Agnes? Asun. Ska mas një ide. Heret akoma. Okay. I si për përmëndur i Armend? Po si intuita, po arë zhevdeti, kësha thonë, po së është nëj... Kot? Po, sa për me hap lojnë, dhe thonë, se jo që kam nëj... Qak? Bindje. Nëj simpati. Po. Cili ishte emri me i përmëndur? Ermali. Po kjo ishte e përgjë. Po. Pse, Ermali? Do shta kam një malkim që nga klasa parë. Do nësa, ose edhe gjatë gjithë shkollës, liceut, akademi, sa bërë është e një zhurë më klasë, zysha pa ngritë kokën, të është e mamaqi i për jashtë. Kjo po më ndjekë edhe këtu në këtë lojë. Ose këto të bëjë një zyshë më mirë kur të këtë. Kjo e obi. Shashkët. E para. E para. Mirë. Armend, edhe t'ju përmënde. Sigurisht e round i parë, vetëm e ndjesi, themi. Nuk ka askush një argument, bazë. Pse u përmënde dhe te? Jo, s'është nëj... s'ka nëj... arsye bazë më përmënde, po më ndoj unë jëmë... qytetar besnik i kësaj lagje. Këti qytetë? I këti qytetim. A, po fletë vetëm për atë tre koncentrën. Po, la për këtë lagjën këto. Po një pjesë mafiozve ati. Asë për ndë një replikë, kundër mamaqit, s'kam që me argumentu që s'jam, a nështu që peloj mu, veç mu në gjallë dhe bati. S'po di shka me thonë sa për fillim. Okay. Si zbet ka fillim. Okay. Do bëjmë disha tjetë. Do i pyes të gjithve vetëm për një emër,
pa arsye, po vetëm emër, se kush është sipas jush qytetar. Pra kush nuk duhet ngacmuar si mafioz? Themi, okay? Ori, kush është qytetar? Ermali. Alfred? Prapë mua e keni. Fredi? Jonida. Okay. Agnes? Jonida. Herman? Shak. Shak është qytetar. Neda? Ori? Qështë dhe? Ermali. Ornella? Agnesa. Ermali. Agnesa. Ok. Djelës? Gjevdeti. Shako? Një njëri që nuk të njallë dushime. Nuk të njallë dushime, Ermali. Jonida? Shako. Gjelës? Gjevdeti. Ok. Që ndodhi tani? Ermali nga më i përmënduri për mafiozu dhe më i përmënduri për qytetar, bashk me të tjerë, pa diskutim. Që ke bërë, mor burë? Do shta flasë shumë. Do shta? Jo, do shta është kjo arsye, nga që flasë shumë. Gent. Gjithë më randu i parë djetë. I vështirë për të vëngishti diku, i vështirë për të kryuar një ide bazë. Nga qa informacione është keme diri tani? Ti ishe nga ta që nuk u shprehe. Tani, kendo një ide? Se kush mund tjetë mafioz? Jo, akoma. Kam kryuar ca dëshime, po të ti... Do duhet i forcoj. Do duhet i forcoj. Ne. Ne. Do bëjmë të kundët e në asaj gjitha po bëmë. Tani duhet një emër, pa argument, vetëm një emër, kush është mafia dhe këtë duhet vrisnit a priori. Këtë duhet eliminonit në loja pas të duhet argumentin. Qofë se do kishtë mundësi. Gjendë. A thë se ma bërë më shumë. Se. Neda. Një emër. Po se kam, duhet të duhet të thuash. Armendi, së mbetë të hatri. Armendi, një emër. Nëse do kishe mundësin të eliminoje tani, dikë, kë? Po, dhe ta shumë, s'ka në i bazë që me thona e emër, ishkështu, që gjithdetin. Në to intuitat e para, po vazhdo ishtu që... Ok, Agnes. Ori. Fredi. Ornella. Ori? Djelzën. Gjatësën. Ndoshta Jonida. Jonida? Tuaj pa tjetër emri, jo? Se zbëm. Ornella. Qako? Kjo Jonida nuk fletë kote, edhe unë Ornella në vresë. Jonida, diska duhet digja. Kote për Ornella nëse nuk kam të vetë dushim. Ok. Ermali. Ska që mund gencin do të ta. Bravo. Okej. Ornella? Shakon. Ne gjithë vdete në fund. Ke 10 sekunde që përshikon gencin të ljudën, për gencin. Mos dojë i rëmë tjetër. Që dhe informatia u që... Shumë banorë të qytetit, drejtuan gishtin të këtë. Po më pyet pse, me ndojon. Nështë ta mund të kem një busjeshe mistrece, edhe kjo i bënd të tjere të mendojnë se jam unë. Përposa se busjeshe mistrece që unë mund të kem dhe që i bënd të tjere të mendojnë se jam unë, fakt, s'ka ti të farë, është një zarfë që më këtë dikush në e ka vëngtu. Ok. Më përqenë shumë për kujdesje të gjithë dhe kërshin qytetit, që mos të vrasim njeri se do e bëjmë vetes. Por, regullat citojnë që dikush, në mënyrë të padiskutueshme, duhet eliminohet me votim popullor, raundin e parë. Kështu që duhet pyes edhe njerë të gjithëve, se për këtë do të votonit, po kësa radhe me një argument, dhe të më duhet pa tjetër një emër, dhe argumenti për kadës, këtë do të votonit që të eliminohet. Jonida. Unë që e kisha më probleme e me në mua më pyetet pare, në?
Mund ta pasoj diku tjetër? Sepse nuk kam asnjë mendim, s'mund ta akuzoj. Do flasësh e fundit. Do flasësh e fundit. Nuk kam argument. Do flasësh e fundit. Gent. Faleminderit. Një emër jashtë. Të i rikthejmë akuzës për Jonitë vetëm për faktin se u duk shumë urt qëtë raundit, jo fort aktive. Ndoshta ka këtë ngërçin e lojtarës së re që i ka rënë mafia dhe s'po di si ta menaxhoj. Edhe Jonita nuk është lojtare re. Okej. Okay. U duk shumë e urt, kështu e papërfshirë nga ta. Kush është aktiv momentalisht? Jo, okej. Nuk kam informacion sakt, thjesht po e ha dhe unë ajër. Me që duhet të një emër. Më duhet një emër argument, pa tjetër. Okej, okay. Ori. Djelza, sepse më duket pak e shqetësuar dhe si qytetar mirë që është ndoshta si ta menaxhoj këtë pjesë, po është thjesht një në për të, mos e merr shumë seriozisht. Okej, Alfred. Unë vazhdoj të rikë kjo Ornella. Më duhet një arsye edhe. Ndoshta sepse u përpoq të justifikon të diqka, apo të argumenton të diqka. Nuk e di, kam një ide fikse. Se kam e Ornella. Si shënë e kam e Zarfin. E kam e Zarfin. Agnesa. Edhe unë me Zarfin e kam prap ke Orin. Edhe unë e ndjej se diçka kjo pjesa këndej. Ti ke Zarfin e Orin. Është rrezikshme. Më ndjeni që po e përfaqësoj gjithë. Mirë, po kështu qartë. Okej. Okay. Okej. Okay. Armand. Një emër, një arsye. Unë në fakt të zhvdeti e po të në Twitter e parë, për ndërkohë dhe të Genci e kam një telashe. Me Gencin. Dhe si hava unë bun Gencin. Edhe jam të mendu... duhet për njarin, apo? Mu përcaktu. Duhet më argumentosh pëse ti mendojnë që Genci është i keqi? Jo, qëtësia ti edhe mnyra e gjetjes emrave që shka bo është shumë e ndrojtur. Në reagime ma shumë në mimik të tyrës ose në levizje jo për të rahatshme okay. Po muj me vrejtë edhe. Okay. Nuk ka nej pas shumë atë madhë që me, okay. Me pas vinde shumë atë madhë. Të Genci dhe të Gjevdeti kom qatu dilema tash. Nëse duhet njani, isha përcaktu pak ma shumë të Gjevdeti. Kur u than emrat në fillim, u përmend u lakua më shumë Ornella. Do të thënë u bën dy emra, dy herë që u përmendet Ornella. Dhe pastaj herën e dytë përmend Jonida si emër dhe Dritan Shakoxha e mbështet. Edhe përderisa e mbështet, shkoi ku shkoi masa, mua më ngacmoi. Nuk besoj që është ai, po e them si emër vetëm sepse më ngacmoi si detaj që ju shtua pjesës. Okay. Pastaj ndoshta jam shumë gabim. Po. Gjithë të. Një emër? Gjent. Një arsye. Shumë të rjek ngjyra e bluzës, e këmishës. Shumë sigur të e ka marrë lojen edhe e ndjej se, jo e ndjej, po më besoj që Genci është mafia. I parë. Nga tre. Nga tre. Okej. Okay. Kryet mafiozë. Ornella. Shakon. Të argumentoj pse. Po, mirë dhe. Qofse Alfredi e ka realisht e mendon vërtet që unë mund t'je mafia, sepse në fakt e kam parë që a i më shikon, do me thënë, më kërkon shikim në nërë konstante, kërkon të blegë. Realisht unë besoj që ti mendon që unë e mafia, do me thënë. E ke perceptimi që ka ty të bënë qytetarë, sepse po t'ishe mafia dy dje që se mund. Pse Shako? Jo një dhe e që parë, i duhet thoshte një emër, e tha një emër dhe e tha me shumë keqardhje, më dhe më pamë zhute, duhet a them dhe po të them ty. Për të mbetur në temë atë çfarë bën Shako. Shako e kapi topin ajër. E thot Ornella, ke të drejtë. Me pra, ka besim të Jonida. Jo, se kishte besim të Jonida. Do të thënë ai donte një njerëz. Do të Jonida besim kam ja, mos pa hiç besimin të Jonida. Sa tha. Po mos të shrasë. Vërtetë, un po them atë çfarë mendoj unë. Okej, okej. Është vërtetë ajo. Pra ai donte, do të thënë, donte dikë që të markonte dhe sulmonte. Kapi topin ajër, më pak fjalë, për të mbetur në fushë tim. Kishin. Zotë Mamaqi. Unë mendoj se është Genci, se ai
Nuk kam më çat japi. A është votim tjetër? Nuk jam nominime këtë. Nuk kam më çat japi kësa e shpije. Jo, përveç faktit që e shkatroj paketën e cigareve në këtë kohë, ky tregon një shenjë nervozizmi dhe mendoj që intuita ime nuk do gaboj. Shpresoj. Uroj. Mi broma dhe natën e mirë. Okej. Djellës? Tani jam dilemë. Mund të kesh të dy emra. Nuk ka asnjë problem. Por doja tha mirë. Mamin. Tani jam të dyshuar orën. Për shkak se akuza që i bërin ndaj me, disi mu duken kur do në dikujt mi akuz topin, sepse una absolutisht asë një levizin nuk e bona për të lisaja shumë shpesh levizin në kari, kështu që diçka e kam dy shqiptore. Body language, të trathoj. Ja, kështë e chair language, në fakt. Shako, një emër një është të? Ja, më them që pamërsisht asaj që më bëj jashtë, Ornella jashtë fushës saj, të qytetit gjithsesi, se kam menduar ne që ishte kaq agresive jashtë. Po pikërisht fakti që Onila ka treguar agresivitet, unë mendoj që është Genci. Jonida, erdhi koha që të thuash një emër dhe një arsye. Një hije shumë të lehtë. Dyshimi, po them. Te Armendi. Dhe kjo sepse shpërndau pak atë jo vetëm vëmendjen, po edhe akuzat të dyshuarit. Me Gjevdeti në kumë pas një intuit që ato e kumë valgu, së është që kumë shpërndau. Gjevdeti, pastaj e kalu të Genci, dhe pastaj tha po më shumë të Gjevdeti, për një konfuzion, kriua një konfuzion. Intuitën e parë filova me Gjevdeti, nëse me Genci, së është që është shpërndau. Si është fakt i krimi një konfuzioni, kjo është e vetë mja kje dyshimi, deri këtu shkon. Oke. Po bo, absolutisht, të epa repliken që së shpërndau, ju lutem bëhuni gati me dorën tek pulsanti përpara jush, sepse koha e akuzave formale është tani. Arment, kush është mafia dhe pse? Gjevdeti është mafia për punimit dhe argumentin që po më jap që sësht nuk është që po mbin shumë me ma tregu të kundërta. Okej, Gjevdeti mbrojt në fund. Kjo është e para akuzë formale, e dyta e ka kohën tani. Gjevdeti. Gjevdeti. Sepse? I thash arsyet, nuk do t'i përsëris prapë. Unë mendoj se Genci është mafia. Shumë duket i shumë guxim ka, shumë duket i koncentruam lojë edhe definitivisht mendoj se ai është mafia. Okej. Okay. Koha për akuzën e tretë formale është tani. Por ne. Shako. Shako. Pse? Pse? I qëndroj sa ishte është parë, domethënë e vurëre atë ishte Nejda më pak më parë, ti që thesh dhe unë, vleti për mua jo, për pash vletit e për Gencin. Asis ti. Do me thëmë bëri, në momenti që unë i thash që ti po musulmon dhe i dash arsyet pëse, si të të një viktim, u bë palë me dikë tjetër, ajta e gjuaj, me shumë delikates, do me thëmë kërkon shok. Okej. Okay. Më ndë që Shako. Do nisim për një mbrojtja së të re. Po nisë nga ty, që o guzovi i fundit, pëse nuk je mafja të Shako? Se unë jam dritan Shakoshi, nuk jam Agimi. Duke pa që është Genci këtu që i e gozuar, i bi që ti jem Genci dhe Agimi, nuk jam Agimi. Asë si esë kanë thirë Agimi një dëndime. Shqy që... Si duke po spësira si e një dëndime Agimi. Shqyko të ashtë që për nëndër, nuk përse nuk të shkonë si e. Gim Shakoshi. Unë... Unë them shumë mafios, kam takuaj shumë mafios në ti e dëndime, sa që e di shumë e rolën e mafiosit, për nuk e bëjdo. Okej. Mirë, i akuzuar tjetër ishte Gjevdeti. Akuzën e ka të baba, skoq, ja futa i këshu. Ndo shta e ka edhe prej serialit, i vazhdojnë e jo. Prej në cilë kunder me e, qarë? Unë e siguroj Armendin që nuk jam mafia.
edhe Armenin edhe gjithë qytetarët e... Përveç Genci. Genci është i fundit që duhet mbrohet nga akuzat. Ta e uzit Gjevdet. Dhe njës akuzin që kam marrë nga e kundër ta, unë besoj që Gjevdeti është qytetar shumë inkuizitiv, po e shofë në njërës e si identifikon reagimet e tjerve. Arsye pëse unë jam shumë i sigur të kjo loja, sepse nga që jam lozur shumë. E di që si luet randet e para dhe përgjithsisht tentoj vetëm të blej informacion. Kështu që në qëse shef një nivel sigurie kjo unë, është thjesht pjesë e lojës. Ose ti e mavë. Kjo është një shumë mendim shumë personal. Unë nuk ta replikoj ndërkaq, besoj që ti je qytetar inkuizitiv. I pari akuzuar ishte Gjevdeti, nga Armendi. Kush me ndonë që Gjevdeti është mafia, ngre dorën, tani ju lutem. Dy vota, Gjevdeti që ndronë në lojë. I dytë ishte Genci, akuzuar nga Gjevdeti. Kush me ndonë që Genci është mafia, ngre dorën, tani ju lutem. Tre vota, Genci që ndronë në lojë. Treti ishte Shako. Kush me ndonë që Shako është mafia, ngre dorën, tani. Gjasht, Shako vdes. No. Bie nata në qytet. Gjithmoni mirë. E di. A unë ta anullojmë këtë? Jo. Seriozisht. Ra nata dhe mbyllin syt. Ju lutem. Mbyllin syt. Zgjohet mafia. Mafia bën një vrasje. Mafia bëri vrasje. Dhe bjerë gjumë. Zgjohet polici. Bërë një pyetje. Merë përgjigjen. Dhe bjerë gjumë. Vrasja e parë ka ndodhur në qytet dhe të gjithë tashmë kanë rënë në gjumë. Dritan Shako Hoxha, komentatori i njohur sportiv, është votuar në mënyrë masive nga qytetarët për t'u eliminuar. Në qendër të akuzave ndaj tij ishte sulmi ndaj Ornelës. Kjo e ka kthyer në favor të saj sulmin e Shakos, duke i bindur të gjithë qytetarët që të bashkojnë votat për të hequr nga loja këtë të fundit. Banorët mendojnë se ndoshta e kanë nisur këtë lojë mbar. Nëse ata do të mund të gjejnë dhe eliminojnë një mafioz që në raundin e parë të lojës, kjo i shton në mënyrë eksponenciale shanset e tyre për fitoren përfundimtare dhe çrrënjosjen e elementëve të keqës nga qyteti. Por ndërkohë, ka rënë nata. Të gjithë qytetarët kanë mbyllur syt. Të vetmit që ftohen të zgjohen janë mafiozët. Ata tani kanë të drejtën të vrasin një qytetar. Cili është ai? Këtë do ta zbulojmë tani. Zgjohet qyteti. Mirëmëngjes. Ditë me gjak, natë edhe më e përgjakshme. Djegjet ditës, vrat, Dritan Shako Hoxha, Shako, faleminderit që morë pjesë në lojë. Dritan Shako Hoxha, vrat, dje nga ju e votim popullor, ishte... Qytetari thjesht. Kjo vrat ditën. Gjatë natës, mafiozët u mblodhen, diskutuan, dhe vendosen një tjetër eliminim. Djali ri. I njohur. Hermal Mamaq. Ja. E disa do të paktën... Ke vdekur. Shumë i falënderit. Po ke vdekur. Se disha ti se kam edhe për të kuros tash. E, po. Okej. Okay. Ja, pema në kokra gjuhet. Hermal, faleminderit që më dha pjesën e lojës. Faleminderit shumë. A mund ta marr këtë lëngun se nuk e kam pirë. Ta marr. Ju pret po mund të. Okay, faleminderit. Bota për te. Suksese dhe e marr bota për te. Ju vrafshin. Pra, Dritan Shako Hoxha dhe Ermal Mamaqi, dy qytetar, dy eksponent të qytetit janë eliminuar. I pari
me votim popullor gjithë ditës, i dyti i vrarë nga mafia natën. Keni mbetur 10 banor, 3 prej cilve janë mafioz, njëri prej cilve potencialisht është polic, mund të gjallë ose jo, dhe pjesa e mbetur, pra 6 të tjerët, janë qytetarë. Dua të nisë këse radhe nga Ornella, duke pyetur kush është mafia. Unë kërkoj ndjes njerë, sepse qova qytetarët rrugë të gabuar pa dashje, duke i vëngishtin shakos, por pishën të mendoj, përderisa Ermalin e vranë natën, kujt i ka shkelur në kallo? Fakt Gencit, mbaj mend, që akuzoi Gencin, së më kujtohet nëse Orin po apo jo, që ka më një dhe në bajmë në Gencin e i këmë vulli, Gencin po thëmë. Për arsyen, po eci me deduksion, dhe përderi sa i u dojq natën, ndoshta ti ke pasur interes që ta. Mund t'jem nga bim, po eci në këtë pikë. Ok, gjithë dhe. Kush është mafia? Gjenë, së vërës. Që? Të një humba dy qytetarë që mund të më ndihmonin për Gjenësin. Nuk e di se si ti bindë qytetarët tjerë që Gjenësin është mafia. Shë di si... Qa të shtu në ty të mëndorë që është Gencin? Qa jo siguria që po ma jep, nuk e di. Përveç asaj, sepse e të shpigojme, unë jam lojtari vjetër, kam skuadrë në mëndorë që është Gencin. Edhe kjo që e the ti, sepse Ermali dyherë i tha, sa, ashtë sa i tha shëdhonë, ndoshta mund të mëndodhë dhe mua pas saj, në qofë saj... Po me dhe unë i dhe një gjë, që në qofë se edhe unë ndigjen, dhe të thotë që Gencin. Po në qofë se... Mendoj, e? Po tani duhet të gjej mafjen tjetër. Se ndoshta ndodh dhe kjo, që digjet... Jo, nuk duhet të dyshoj për tjetër kanë njerë në mërësegjecë. Në që se dikush akuzon dikë, atër mafja që abonatën e vret, për të drejtuar të ka i që u akuzua. Kështu që ka një mi skenarës dhe në... A mund të mafja? Ose mund të në qenë dhe kondër ta, pikrisht. Nëse ai që akuzon mafia ndo një herë dhe mbëron, pikrisht nësë me qeni dyshim të qytetarë. Nuk e vrasin, thot? Ka shpesh rase që nuk e vrasin. Nuk e kontë razi e vrasin një njeri që absolutisht nështë ta nuk e ka akuzu, që t'ja gjujnë dyshimin të këtje. Ok, Milita? U përmënd shumë herë fakti që Genci e ka luajtur këtë loj, dhe për këtë fakt nuk mendoj që do ishte... Detyrimisht mafia, sigurisht. Që duke e ditur lojën, të vrisë të pikërisht atë që e akuzoj. Jo, për në dhe një korektim të vogël, pa të ndërprerë, mua se më ka akuzuar Ermali. Më ka akuzuar dhe të gjithë dhe... Jo, edhe Ermali hodhi. Drejt. Jo, nuk... Të ka përmëndur. Këtu nuk po flasë për atë që e akuzoj Ermali. Akuz direkte më ka bërë Gjevdeti. Por, nëjse dhe Ermali për ty tha. Dhe më duket shumë naive nga ana e Ornelës dhe Enedës gjithashtu që përkra Ornelën, që kjo logjik ta çoj tek Genci në këtë rast. Jo, nuk mua nuk. Sepse për më tepër që the, ajo është ti bashkë me Ornelën që nëse Ornela eliminohet, atëherë del Genci sepse e akuzoi dhe Genci sërish do vrasë një person tjetër. Jo, nuk tha atë. Jo, nuk thash këtë. Ajo tha vani përkra faktin që mafia vret natën atë që e akuzon apo jo. Çfarë përkra e të bëj Onida, sikur me qenë edhe ti mafia. Jo, nuk prita mbaroj. Nuk po përkra asnjërin. A mund ta mbaroj? Nuk po përkra asnjërin. Në fakt se ne kishim një logjikë, unë thjesht po ndjek një logjikë, dëgjova. Nuk po kuptova çfarë do të thuash. Nuk di s'është fare. Jonida, mos e gjej, nuk kuptova çfarë do të thuash, edhe një herë. Logjika jote që akuzove Gencin, a ishte se Ermali pati një lloj dyshimi dhe meqense u vra? S'është akuzë, do të po Jonida po thotë Ornela. Jo, po një hije dyshimi apo një orientim, a ishte? Gencin lojtar shumë i vjetër një, në rast se do ishte mafia 2. Nuk do bëndë një kaqë naive sa që natën të vristë... Më njësa nga logika jo të orne që... Që ndoshta Genci sështë... Qove orientimin të Genci? Të po të thuash që Genci sështë... Jo, më thjeshtë po hedhë
ca ide, ca po pra që Gence s'është, kjo është ideja jote. Jo, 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 nuk po them që Gence nuk është. Thjesht nuk më pëlqen logjika jote dhe përkraja e Nedës. Po kjo nuk është akuzë, kjo nuk është akuzë, thjesht po nuk e përkraja, kundërshtova. Nëse ajo dha një teori tha që Ermali dyshoi tek un bën mend që Ermali dyshoi vetëm tek Genci dhe votoi për Genci, apo jo? Tha, më duket evidente që përderisa u doqë ka vrar Genci. Unë thash ose është një alternativë tjetër, është një skenar tjetër që mafia e vret njeriu që vritet pikërisht për këtë fakt që personi i cili u akuzua nga i vrari të dyshohet. Domethën unë i dhash një alternativë të kundërt, nuk jam mbështeta në asnjë moment. Okej, mbase se kam kuptuar. Doja të thoja një gjithë vogël, okay. Se përna ikë një pjesë që është shumë rëndësishme në këtë lojë, që është votimi. Teksa u nominua Britani, mori një majorantë të madhe votash, që në raundin e parë. Si parimi kësaj loje, një siguri shumë e madhe për të hequr një lojtar që në fillim, pa çka se kërkon rregull, është një qikë tërsë, po mori një unanimitet votash në të majtë të tavolinës, nëse mbani më. Se votat janë shumë signifikative në këtë lojë. Dhe duhet ta konsiderojmë këtë si faktor për debatin e ardhshëm. Ok, Arben? Po shumë problem, ndoshta gjysma ekipës nuk kemi hap hala. Mendoj, sidomos kjo ana e medjat, është totalisht në heshtje. Janë 3 vjet që flasin fare. Është pak të lashe, Gjevdeti pelun qytetarin e nderit të këti qyteti. Në qëmë jo, se ka një polica, nuk jo, është pyetje, është pyetje. Shumë herët, nëse polici identifikohet tani, i jep një mundësi mafjes që ta gjej kush është polici ta vrasë nata. Polici duhet kanalizoj informacion, se për ndryshe... Po kanalizojnë, mira, s'po mund të mi më dhonë dinë, pa ju drejtu policet, vetëm me dhonë një ide ton për karakteristikat e mafjes. Shambull, la mund të arba të ide. Polici nuk di kush është polici, po bazojmë na që mafia gjithmonë e mbron njën i tjetërin. Kështu që munim bazë asaj. Jo gjithmonë, por po, se i mbron grupa e tha, pak mafia, më fara, po. Po, është i mbron interesat e përbashkë. Kështu që edhe shpesh mafia e ka një duke shumë atë lëzeqme, edhe më të regullë se pjesa tjetër e qytetarëve. Agnes. A duhet të bëj një akuz? Mund bësh çfarë duash ti. A duhet të dhe një emër apo mund edhe Mustafa? Si të duash, koha jote në dispozicion. Unë ma herë të thash Orin, po kom fillu tash me dyshu të këta që i kam pranë. Se që nga fillimi jam drejtu edhe kom shiku drejt, edhe ndoshta e ngrita dorën pa gabimisht për Tritonin, sepse kisha përbo. Po tash kur po filloj me shiku Armendin, edhe Fredin, kom njës me ndje diçka tjetër, edhe me ndje që Armendin... Te që tash fukrish, tash krejt të ti. Më bëra marrë e fillim, tash në mendoj që ti e mafja. Armendi, ok, përre, Fredin. Unë vazhdoj t'i ri mendimit të thashmë fillim për Ornelën. Kam fillu me dyshu pak për Gjevdetin. Ti përhen për Gjevdetin. Dhe... Djelza është diçka ka fazën fillestare të dyshimit për mua. Pse? Po më intereson pse? Mund të dim argumentet për të kuptuar. Argumentet për ju, për mua, për Gjevdetin, për Djelzën, pse? Unë si një qytetar i vjetër i qytetit. Përpiqem t'jap gjithmonë kontributin. Për te batutës, po. Kam mënyrën time të observim. Do me thënë është të observim, nuk ka argumente. Po sigurisht argument
argumenti i jepet nëse ti ke pa vend e krimit. Un kam par? Vendin e krimit. Aha. Nëse ke par vendin e krimit, ka detaje, domethënë aty dhe jep argument. Ne të gjithë këtu po përpiqemi hedhim supozimin që është ky apo është ky apo është ky. Dhe në momentin që ka supozim, nuk ka si të ketë argument. Argument do të thotë për ti je i bindur. Unë akoma nuk kam bindje për këtë gjë. Për te observimit, se është edhe mund të shkojmë argument për dyshimin, qoftë domethënë ok, argument një lloj argumenti për dyshimin, qoftë për Juve, qoftë për Xhevdetin, kam që keni një lloj lirshmërie kështu për të goditur. Këmgullja Xhevdetit, do më thënë, për Gencin, më duket pak qëllim vetë vetër. Do më për ta godit Gencin, duke pas parasysh shumë të dhëna që ne i morëm për Gencin. Kurse, për Djelsën do thosha që në banë se kjo mënyra këshu në të teme pa fashme këshu në më që jo ftofti i është dhe nuk po këshu e në banë se sigurisht edhe unë votova për më këti për Ermalin ishe i bindur më thënë, po për Shakon më vjen të që nuk pash një dhënë tekniko-taktike ke Shako, kështu mund ketë një gjatë s'ky. Këto në qofë se mund t'juhë në argumente, këto në sëse. Ore. Unë kam një anije gati edhe i kam futur një tre pasagjerë brënde. Ok. Vazhdoj të... Këta pasagjerët që janë? Femra të treja. Jo. për janë mafioza, po? Për mafioz, pra, sigurisht. Po se fe një tre, me ndohë mos kishtë edhe në... Se si qytetarë atë duhet për të mbrojë... imagjin edhe qytetit. Ok, dhe kush janë? Vazhdoj me Djelzë, në fakt janë të tre, bukuroshe të tre, me ngjyra të ndryshme plash. Djelzë, Arunela dhe Neda. Kam që konfuz Xhevdetin, po jo ta mame, kam paka shumë qarë që roli kam. Kështu, unë jam të gocat, edhe pse jam feministe, të gocat jam. Gent. Kush janë të këqenj? Unë deri tani kam identifikuar besoj vetëm një qytetar shumë aktiv që është Xhevdeti, teksa kam dyshime shumë të forta për Armendin. Jo sepse ka shitur vetë në fakt se nuk ti duhet jesh aktor në funksion, ndoshta. S'ka rëndësi. Jo, se ma jep. Ah, si vaje. Po. Okej. Mënyra se si përgjigjesh akuzave është shumë aktoreske. Kam dyshimet e mia për Jonidën, po jo si mafiose, po se s'po arrit të identifikoj sepse pati një u tentoj si kur të më merte mua krahat teksa sulmoj Ornella dhe nuk e kuptova ishte po tenton të të më mbron të mua apo të kryon të një bichim a një bje për vetë vete, nuk e di. Ky ishte dhe ajo që s'kuptojnë që jo, nuk ishte fare për të mbrojtë, ky ishte për një lojt dyshimi andej, nuk ishte për të mbrojtë. Se unë jam shumë e isha e bindur shumë fillim që do dilte në pah kjo puna e qetësisë. Po besoj që e ke subjektive se duke ne nuk mund t'i referohemi botëve paralele, po është si subjektive duke parë që në një pozicion caktuar ne da sillet në mënyrë caktuar, po. Po pa më rak, jam qytetare dhe po mundohem të kuptoj. Unë besoj që jam të filozofisë që është njëra nga gocat që edhe unë anoj cik të Djelza. Po, sepse është ajo që është akuzuar më shumë edhe kam ndenjur më... A dhe pse tani po të shikoj ty drejt që e sa koha, po? Okej, okay, ideja është kjo që unë jam qytetare dhe në qëse do akuzohesha do bëhesha kesh, sepse do ndjeja vetën shumë gush që ma akuzuan pa drejtsisht edhe... Dokoj që mafiozi mundohet ta përmbaj, ta qetësoj, se...
Unë si qytetari do prekisha shumë dhe do bëja shumë si për ta mbrojtur. Madje duke shkuar edhe në pikën që mos do e kuptoni në fund, ajo është mafiozja, po mos mishti mua, ose në fund fare iki unë vetë, po. Ai ja aktore me profesion? Jo. Po qëse do ishte kjo filozofi që po. Qytetari i ndershëm nuk ka çtu humbi, ose ka qytetar që përpiqet të blen. Jo, jam dakord se e pa mirë, domethënë. Dhe në këtë logjikë mafia, jo mafia jonë këtu, po mafia në përgjithësi do ishte eliminuar, domethënë shumë kollaj, do kishte problem. Pikërisht ke ky fakt domethënë që në flasim për mafiozët që janë, si më thonë, të deklaruar që janë mafiozë. Se i që është deklaruar, nuk ka nevojë të zbulohet. Problemi është ke i korrupsioni në pallatin në drejtësisë, dhe më që ata ishin veshur me petkun e drejtësisë, edhe ishin mafiozë, dhe ishin e të përëndë. Dhe më thonë, dhe kylloj mafioz ligu, nuk mund të zbulohet me këtë logjikë. Nëse u mua më bën një lloj dyshime dhe unë bëta vetëm tim. Thjesht për të orientuar domethënë në mënyrën e Elbine që të kisha një dyshuar sot do luftoja fort edhe do ishim. Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë të dallosh qytetarin e ndershëm, ë? Nga mafiozi në argumentimin e një motivimi, po themi, të një gjëje që kam thënë. Shumë e vështirë domethënë ta dallosh. Sepse ai mafiozi mund të jetë shumë më bindës se sa qytetarë, dhe pikërisht në këtë fakt ka ndodhur dhe që ka ndodhur ajo dhe më thunë që mafia ka një jetë të gjatë pa fund dhe më thunë dhe përveç kodeve edhe gjithë gjatë dhe kjo. Shqy që duhet kemi kujdes dhe më thunë mos t'jemi ke kjo që gjevdeti po fleps e zberë dhe mafiozët ne e dim shumë mirë që janë dhe hapin këshu institucione sociale, institucione të pamirësie, të pamirësisë, të tjerë. Do më thënë është e sofistikuar. Me se edhe Agnesa për shembull por i urt, po. Unë nuk e di motivi, sepse e buqesh është. Faleminderit. Me qenë se u përmend emri, ma herët më bën e pytja e kisha mi përmend emrat të cilë dyshoj. Kur e tha ori emrin e Nedës, pak më veç ma vërtetoj. Kur e thash edhe atë tyrën baby face, nuk e thash për pa lidhje edhe me qëllim e shikoja në nëstop Nedën, kur fillova me shiku pak si ma shumë, kur deri sa e pliste, shto po, atëhere u binda kur e përmendi emrin tim, sepse atëhere e pash një pasigurit e gaja. Ti nuk mendon që unë e përmenda emrin tim për të bërë dikë tjetër të reagoj? Jo, veç ka reagu ori, tash ori edhe pse ka... Jo, e kam fjera, ti nuk mendon, tash mu ka e dyshimi për ori. Ti vërtet beson që unë, duke thonë emrin tim, realisht besoj që ti je mafioze? Nuk të shkon mendja për shembull që e bëj ku diun për të pasi reagon Jonida ose për të menduar Jonida që jam rehat, marrim një shembull nga që të kam ti përballë. Për të menduar Jonida që Jonida nuk e ka iden kush. Po mundet më qenë edhe kjo, po në këtë rast jo. Në këtë rast mendoj që ti atë nuk them ti e din që unë nuk jam mafia, se ti je vetë mafia. Sepse po ta kishe, po më nei ta kishe ditë sigurt që një mafia nuk e kishe përmend emrin tim. Çfarë flet unë? Tani unë po largoj dyshimin tim. Përmendi Ornela drejtash apo Hocun në mënyrë të po, ama mënyrë të fiksuar edhe natën nuk kemi mujt me ditë se kush se kush e ka vrarë Ermalin. Pse do e kisha vrarë unë? Sepse Ermali në fillim nuk të ka akuzu ty, mirë po e keni pas... Asnjëri të ka akuzuar mi? Jo, nuk të ka akuzu. Vetëm Ornela ka akuzuar. Mirë po e keni pas një muhabet të quaj të nxehtë. Jo, me fillim, po, jo të nxehtë në atë kuptimin që jeni kap apo për argumente, mirë po me fillim keni qenë pak... Okej, atëherë bie kështu që në qoftë se unë kam baby face, pa maja mafioze, atëherë do ishte shumë evidente që unë brisa Ermalin sepse unë nxeva në fillim apo jo. Jo, nuk thashë unë nxeva. Plus kësaj unë dekonspirova edhe veten time teorikisht me atë historinë që i thash Ornelës që personi që i bija atij e bën që të
që të shtym çka dyshimi mua. Edhe shpesh e po them edhe dy herë në aktivë do bëhet çka dyshimi mua. Fillimit këtij kësaj loje e Ornelin e ke përmend më shumë ti. E kam përmendur Ornelin e ke përmend më shumë ti edhe ke jo që i ki cetu fjallët e saj, mirë po gjithmonja ke majtë krahën. Por jo që ajo është mafia, jo për shka gazaj. Nuk po e gjitha shkupin të Ornella, po, Ornella, po thjesht me ndoj që ti je mafia. Okay. Jo, vizhdesht ta mu lidhë që me Agnesen edhe me Ornellen, okay. Pak, dy okay. Fjallë. Okay. Agnesa më trishtoj, pak se s'foli dhe më fund tak, ta të të që i ka mafra. Më që i tjash, pak është... Dyshim, fakti qysh, du më dhënë s'folio, për një moment, ta këta dy që i gomona, është ta e në dyshim. Ok, edhe Ornella ma fut frikën, palës, si kryetare bashkia është, e mpret, e mpret, edhe që kjo siguria e saj, e këm për shtypjen që me epni. Më palës që e mpretë, jo, jo. Mere si pozitive këta që përna dhëmë, po siguria që ke, më shtin me dyshu që... Falenderit, Pyrida. Ta pja thëmë grupit. Kishtë një pyetje Jurida për Neda. Isha kurioze po të di se për kë dyshon Neda. Nuk... Në këtë pikë, unë në qo se dyshoja për djelë, të nuk e dyshoj më. Tani, kënda një dyshim? Jo, nuk kam asin dyshim tani. Okej, okay. Falenderit. Agnesën duhet gjaj. Bas të mënyrës se si po e mbrojnë veten Armendi edhe Neda, unë mendoj që këta janë mafja, se ata që nuk janë, s'po ka nevoj me umbrojt, okay. E din që s'janë edhe rinqin. E këta që përmundohen gjatë gjithë kohës me umbrojt vete, me nabind, mu Neda veç filloj mi shtoj dyshimet që është mafja. Është gabim. Edhe ti ma shto, që edhe që tash kërë përmë fluje gabim, jo, për shtoj dyshimin. Kërë një pa fajë shumë ti lufton për drejtësirë, duke luajtur më shumë, e fiton më shumë sigurinë. Po s'po më bindë, bindë. Jo, s'ka rëndësia të bindë, jasë bindë ty, po përdu me thonë që argumentu e që nëse ti e i pafajshëm, edhe ti nuk e për argumenta, s'ka legjit kjo. Nëse ti s'je, bindë na që ta di na që s'je dhe ti gjenë kushë. Po, të volimin, ndërko të volë, për nuk e existan. Nëse bëj një fajë, unë edhe shkoj në gjukatë, dhe thonë, s'kam qa me folë, unë jam i pafajshëm, qysh me mbesuat. Unë e vetëm desha thëmë që po më bjenë mirë që ne da i largëve të shimet. Atë shpejt. Duhet të dëgjoj dhe Orin dhe pastaj do kalojmë në akuzë formale. Unë e kam kapitenin tashmë. Mendoj që është Neda. Ju lutem bëhuni gati me dorën tek pulsanti sepse koha për të prenotuar akuzën formale është tani. Jonida Vokshi. Edhe ishte kështu deklaratë të fatit. Sepse mendoj që më vlerëson si lojtare dhe mendoj që ka kuptuar që i shkoj shumë afër gjërave, ama në qoftë se nuk i shkoj, e ndihmoi shumë mafion për të fituar. Kjo ishte e para. Ju lutem bëhuni gati për akuzën e dytë që ka kohën tani. Ornella. Gencin. Sepse? Sepse... Nuk e di më të afuzaj kot fare. I qëndroja sa ishte ashtë më parë. Dhe mund t'i dhe Gjermani vërë si balit që duke si partizan. Tipo në ndihmoje, më vendin që undishova të këty, bra një pyetje thash, ndoshta polici duhet të flasë. Do të thoshë që jo, jo. Ti ndoshta mund të ketë pas me drejt Zotit që polici nuk do të flasë në atë moment sepse vërtet mund të jetë u fiksova unë tani dhe më duket e shikoj çdo gjë të zezë dhe më duket sikur ti je te këtë pikërisht për të larguar dyshimet e tua. Pra, dhe një lloj ndihme në fakt largoi dyshimin nga veti. Mund të kem. Kjo është akuza. Pastaj gjens bra. Sigur është... lojë të dy fishtë. Okej, okay, ne. Kjo është e dyta dhe e treta akuzë formale ka kohën tani. Çfarë? Orin? Më falë, Orin, se nuk me që, një. Me që u nominu Genci. Ta zonë radhën për Gencin, tani më... tani duat të provoj të Orin, okay. Sepse mendoj se edhe ajo është. Pse? Sepse deri tash i ka folë vetëm dy lafe. Po se s'm'ka ardhë radha, më respektu fatin. Po, vetëm da ka ardhë radha, ti edhe Agnesa këni folë më pa. Okej. Okay. Mirë. Si tush. Këto ishin akuzat. Jonida, pse nuk e mafja? Unë nuk e kuptoj ku e pa Neda frikën time, sepse sa e rrë në shof Neda në është ajo që heq sytë në fakt dhe përsa i përket frikës jam tip që se pas qyroj edhe nëse e kam dhe edhe njerës që mjojnë për e vitesh prap nuk arrin të kuptojnë dhe kuptove ti me një loj. Mirë të përqeshur të kësa Neda fliste sepse Neda ka kryuar një mbrojtje edhe është ajo që ka frikë sepse në moment që Djelza e akuzoj, dirë kalojnë akuzë me Djelzën.
dhe jo, më pas teksa fillova ta pyes, unë thjesht isha kurioze sepse Neda duhet tipte në një të dyshuar, siç kemi dhënë gjithë, qoftë edhe pa të drejtë, gabim ose jo. Shako hoç. Dhe e radhës ishte që më kundërvuve mua. Dhe pas i lloj dyshimi që në raundin e parë dhe deri tani, thjesht fakti që unë të bëra dy pyetje ngacmuese, ishte e para që shtypa butonin. Dhe e thekshë Jonita Vokshi dhe më bëre mua me frikë pastaj. Po pse? Kjo është jo, pa u ofenduar, po është pak qesharake. Okej. Okay. Më thën, ja ishte pak e dukshme, më shumë se çdo. Si jam as lider as politikane, nuk jam as njëri serioz, jam qesharak. Mbroj? Ndo. Po po. Okej. Gent. Ti mbrohesh. Arsyeja pse të thash atë që të thash është strategjikisht për nevojat lojës. Nuk del policia që herët. Është gabim fatal, sepse i lë qytetarët në balt, nuk ka mundësi që të kanalizoj vëmendje. Personalisht për mua është shumë e vlefshme që policia të jetë prezente. Kështu që nuk e shoh. Nga ana tjetër, do doja që të mos nxitoheshim me akuzat direkte. Nuk vë faj për asnjë shakoxhës. Okej, ishte raundi i parë dhe s'ke info. Unë personalisht vetë zgjedh në këtë lojë që të mos përfshihem në votime aktive në raundin e parë dhe ndoshta edhe të dytin. Po gjithsesi ta them se u futa shumë aktivisht te çështja e policisë, sepse më duhet policia në lojë. Ori ishte akuzuar e tretë, Ori mbrohet, Ori nuk është mafia sepse. Nuk jam mafia sepse jam qytetare. Pik. Ta se ka performancë. Edhe një herë. Nuk jam mafia sepse jam qytetare. Pik. Kryer radhë. Ka përshtypjen që Dilza edhe Neda në mënyrën e vet bën një strategji shumë interesante, nëse s'e kanë bërë kështu atë prapë mendoj që është interesante. Dhe ka përshtypjen që ndoshta mund ta shohim si rrezik. E akuzuar e parë ishte Jonita. Kush mendon që Jonita është mafia ngredoren tani? Jonita është puta. I dytë ishte Genci, kush mendon që Genci është mafia ngredoren tani? Genci është puta. Treta ishte Ori, kush mendon që Ori është mafia ngredoren tani? Jeni 5, Ori vdes. Bie nata në qytet dhe të gjithë ngrytin syt. Dhe zgjohet mafia. Mafia bën një vrasje dhe bie në gjumë dhe zgjohet polici. Polici bën një pyetje. Policia mori përgjigje dhe bie sërish në gjumë. Zgjohet qytet. Dje gjatë ditës ka njërruar Orin. Ori, faleminderit që mori pjesë në letë. Faleminderit vë. Bota e për te me ndeshe gjitha për ty. Ori Kuqi. Vrarë me votim popullor. Qytetare e thjesht. U identifikua mafiozja parë. Gjatë natës, Jonida. Nuk kam mbaruar. Gjatë natës. Ta që do vritëm. Të tre mafiozët të mbetur të tre në lojë, janë mbledhur me njëri tjetrin, e kanë pleqëruar dhe kanë shkuar për të kryer një tjetër ekzekutim. Gjevdet. Faleminderit që morë pjesë këtu. Gjevdet e sigurisht duke qenë se është vrarë natën, ishte qytetar i thjeshtë. Zonja dhe zotrinj. Në lojë keni mbetur 8 banor. Tre nga ju janë mafiozë. 5 qytetarë, njëri prej të cilëve është policë. Nëse policia është ende gjallë. Unë akuzoj Nedën. Okej, okay, po nisim me ty Jonida me që e prerë. E bindur. Okej. Okay. Po mund të argumentosh dhe pse? Po, ishte shka dal shumë qartë që është. Ndoshta ka nevojë dikush që ta riformulosh. Pse, Jonida, pse?
Edhe ti shkon pak pas Nedës, megjithatë nuk pyetam k, po pyet pse? Pse Neda? Un realisht kam nevojë dy. E para Neda ngriti dorën për të treja kandidaturat, që për të hikur nga loja, për të vrar. Neda ngriti dorën. Dhe përpos kësaj, nga diskutimi që pata me Nedën, jo se më akuzoi mua dhe unë madje as nuk u mbrojta, sepse e çova diskutimin, e çova orientimin tek akuza e saj se si e hodhi. Dhe përveç se në një moment kur Arditi na rikujtoi se sa banor qytetar ishim, i shpëtoi diçka dhe tha nëse vriten dy qytetarë, domethënë dhe ishte kështu si pak me veten, një mbasë është edhe nga eksperienca e pakët dhe i rëshkasin disa gjëra, po unë jam e sigurt që Neda është mafia dhe nuk ma eqë njëri nga mendja dhe jam gati të dhe ja sugjeroj edhe qytetarve që të heqin një mafioze, jam totalisht e bindur. Duhet të dëgjoj djellëzën. Djellëzën. Neda. Neda dhe tja. Ke nevojë të argumentosh? Pak edhe reagimi me njerë që tha, unë do jam kjo vrara, që kam bëni... Ok. Në shta me thellu atë bindje që e po ata. Ok. Ornella? Alfredi, Genci, Agnesa, Jonita, unë besoj që Djellza është qytetare. Jam e bindur që është qytetare, sepse ka destabilitetin, nuk di si të vendos, ble nga gjitha anët dhe nuk është e bindur në vetë vete. Nuk është, për shumë, e që ose Jonita ka marë bindjen me atë analizën e vetë që unë jam, Djellza nuk e ka bërë. Dhe si rrëdhoj unë jam e bindur që Djellza nuk është mafioze qytetare. Jonida është mafioze në këtë mes, është dhe një emër që përmëndi Ornella, po që kam akoma dyshimet e mija. Unë e di qëfar jam, dhe jam qytetare, dhe nuk jam as nervoze, nuk kam as frikë, sepse nuk e ndjej, edhe në qëse do të adish, nuk është farë argumente e që më thua, unë kam gjithë njerëzit që më njojnë, kam vite, u frika nuk transmitohet, frika për njerëzit është. Emocionet për njerëzit janë, por qytetarët janë një për mafiozët, dhe si rrëdoj sigurisht që do kemë dhe frikë dhe emocione sepse jam qytetar. Dhe normalisht do ndihesha keq dhe do reagoja keq nëse do më akuzoni padrejtisht, ashtu siç po e bën ti. Ti ke sigurinë, po më shën në sy, po më provokon sepse po bën lojën tënde kundër meje. Unë kam si pra, ti po e sheh që ke një person, ti po e sheh që ke një person caktuar, ti po e sheh që ke të provokoj, që vjen mbrapa dhe më akuzon mua sepse ajde, është njëri për të djegur këtë round. Thjesht sepse nuk je saktë as në formulimin në fjalë. Ajde, që do djegim një person këtë round dhe djegim Neda. Neda, që parë më the që ti nuk të bind dot sepse ti je mafioze, ama Djellza mund ta bind. Dëgjoj, Neda, nuk ka lidhje. Ashtu si besoj që ajo është qytetare, si mafioze dhe ashtu si besoj që Ornella është qytetare. Ashtu besoj që jam dhe unë qytetare. Armand. Është tash një kapitull i ri, ai që dull ori dhe qeteti është diçka tjetër, nëse nisna pe Ornelës, Ornella është shumë, do të thotë, ose është të lujtë ashtë mirë, sa që unë nuk muj me gjithë në i dyshim të Ornella, është pak... A, të të bu një pyetje, unë pëse nuk të shkojnë më dhe njërë që së flasin, po mërë është me një që i ka kartat e hapura, ka ta që si kanë hapura, pëse së nuk... Pishkoj rikapitullim, kështu që pushkoj si me ra, se ta është dullet një pas tjetër, po. Pra ndaj, Djellza jam i bindun që është qytetare, te Jonida, te Genci jam si unë tash e kum kryu një bindje që Fredi, te Agnesa, vish që më ka puzu mu dhe Fredi, njerë nuk kum pa nej, s'moj mi thonë, kërgjo nuk kom nej përshpipi, te Fredi dhe te Neda përshën një nërvëz, janë nërvëz të dytë shumë, sa po mëj me Fredi, janë shumë... Pra, kush janë tre mafioze dhe mërë? Për mu dë, unë e kësha mujtë me thonë Fredin edhe Nedin, të tjertë së mujtë mu përcaktu përgjo, momentanisht. Ok, Agnes. Unë kam filluar të dyshoj të Djellza, e mbaj dyfinitin për Nedin, po munduar me bo një loj me njona tjetërën, po si janë të po qashtë një lojën, njona për mbron tjetërën, tjetëra, për nga cëmën tjetërën. Kështu që i bje ose të dyja ti jemi mafioz, ose të dyja qytetare? Ose njona ose tjetra, po në të shaj që ju të dyat... Jemi të dyja mafioze? Mafioze. Në përjashtoj Nedën nga... Në besoj që është qytetare.
nga reagimi i saj, nga nga gjithë debati me Jonidën. Dhe dyshoj më tepër që Jonida mund të jetë një mafioze potenciale. Kurse përse i përket policit, kam një përshtypje që është e gabuar, dhe më thëmë që polici nuk është vrarë. Është gjallë, apo më thua. Nuk e di sa u vlen qytetarëve që të... Sigurisht. Policia, nuk ka moment më të mirë për të folur, se s'kemi ku shkojmë tutje. Okej. Okay. Në raundin e parë, kam pyetur për Xhavdetin. Jo më koti thashë që ishte qytetar inkuizitiv. E vura re nga reagimet dhe mënyra se si po më akuzonte dhe për të hequr pak fokusin nga vetja ime. U përpoqja t'i thosha që teksa po më akuzonte nuk ju ktheva. Po të mbani mend pashtu në raundin e parë hodha një fije dyshimi për Jonidën, që e përgatova pak më vonë, kjo të natë. Jonida është mafioze. Në raundin e tretë kam pyetur për Orin, fatkeqësisht po prapë ndoli që ishte qytetar. Kam një dyshim shumë të fort, më shumë për shkak të faktit se nuk po përfshihet në lojë, për Agnesën. Por nuk e kam të vërtetuar. Thjesht që po rrihash lojë. Pra deklarata është, më fal, ta rikapituloj. Genci është polici. Thot Genci. Genci nuk është polici. Deklarata është, dy pika kryerat, Genci është polici. Ka pyetur për Jonidën? Për Xhavdetin? Xhavdetin natën e parë, më fal, Jonidën dhe Orin. Xhavdeti dhe Ori kupton, Jonida është mafia dhe dyshon pikërisht për dy persona që ti të është drejtuar gishtin nga polici. Ti e para që do flasësh më njëherë sapo Genci të mbaroi. Dhe dyshimi Genc në fund ishte për dyshim i pavërtetuar për shkak të faktit se po më qendron shumë e papërfshirë në lojë, është për Agnes. Okej. Okay. Nuk kam pasur kohë të pyes. Okej. Okay. Praktikisht i akuzuar formalisht nga polici. Ndërkaq arsye për të sqaruar pse pyeta për Orin. Pash një animozitet theksuar tek trinomi Diellza Ori Neda, që më duket sikur po ishte vëmendje nga mafiozët traj, dhe mu desh pyesja, fatkeqësisht u vran atë. Kisha idenë që do plaste një luftë që do eliminoni njëra tjetrën, dhe nuk u hoq kot Ori, po të vini re, Ori ka akuzuar, besoi unë, popull. Nuk kam pas mundësi të reale të pyes për Nedin apo për Diellzën, okay. Por duke qenë se Ori u doj natën, mu duk si strategji mafioze për të vendosur fokusin të këto dy lojtarë. Okay. Unë kam një akuzë të sakt formale, që është për Jonidën, dhe tjetra që është dyshim me pikpyetje të madhe për Agnesën. Jonida flet më një herë mbas Gencit që u deklarua si policë. Genci nuk ka si tjetë polici sepse unë nuk jam mafiozja dhe kjo do dali, nuk është absolutisht një gjë shumë e vështirë për to, shumë shpejt do dali që nuk jam. E dyta, Genci çuditërisht kur kërkoi polici nuk doli, sepse fundja çfarë kemi, jo tani kjo mafioze nuk është sekond. Ne dalë direkt mbaroj. Jo, policisë. Genci më në këtë raund që jemi u bëm diçka, ku ti ke pyetur për tre persona. Që do të thon, nuk ka më sens që polici të rrinte ndërkohë që këtu diskutohet dhe populli është në rrezik. Dhe jo ti të dilje pikërisht kur unë hodha një hipotezë mbi Orin dhe mbi alternativat që dha Ori, duke menduar që polici ka vdekur sepse nuk ka logjik të dalësh pikërisht pas kësaj që thash unë. Jo, po fati më keq, sigurisht që ti nuk je polici, sigurisht dhe largove komplet vëmendjen nga mafiozët. Për më tepër ti Genci, duke qenë një lojtar shumë i mirë, duhet ta kishe kuptuar gjatë lojës që Neda është mafia, sepse ishte shumë e qartë. Dhe fakti që ti nuk u ndjeva absolutisht fare, sigurisht që këtë bën mafioz. Sigurisht. Dhe ti nuk je polici, dhe më hiqni mua, po do rrezikoni popullin. Sigurisht që do ta rrezikoni popullin sepse un jam popull dhe ky nuk është polici. Gjithashtu Neda, kush ka pyetje nga ju për policin ose për Jonidën? Neda. Dhe pasaj Agnes. Unë e besoj deri diku Gencin, po kam edhe frikën që sepse mafiozi ka të drejtën të thotë, në rregullat e lojës ka të drejtën të thotë që është polic. Edhe këtu doli shumë hapur sepse Genci akuzoi një person të drejtë për drejtë për që është mafioze. Dhe si rrjedhoi, nëse ai person, nëse ai person nuk është mafioz, atëherë Genci del që është gënjeshtar. Apo jo? Unë automatikisht digjem. Agnes. Me që Genci kishte dyshime për mua,
Nëse ti do ishe polici, edhe do ishe një polic i denjë, mm. nuk i kishe lanë me vdekë gjithë këta qytetarë. Për shumë film. U përpoqa ta dirotoja më... E pare punës... E kishe ndjeta. Do të them një gjë, unë e pare punës nuk nëzitojmë të votoj. Dhe në fakt, pa. Ti ke votuar për të nëzirë njerës nga loja, për përshirë dhe të shakoqë, për përshirë dhe orën. Që kjo është një strategji shumë e gabuar votimi, kur ti nuk e siguri. Ta shi, ajo që unë përsho, është që teksa ti voton, nuk përfshihesh në lojë, nuk e akuza direkt. Jo, unë jam përfshirë në lojë. Bën, unë jam përfshirë në lojë sepse kam votuar. Ata që s'kan, po, dhe kanë nxjerrë, domethënë mos më thuaj mua që pse kanë mbajtur njerëz në lojë, pse s'kan mbajtur njerëz në lojë, se unë s'kam votuar askënd çka dal. Kan dalë tre qytetarë, unë s'kam votuar askënd. Pse? Sepse fatkeqësia ime është që kam pyetur për qytetar. Po. E vura Rexhep Detin që ishte qytetar në mënyrë se si po e luante lojë. Po, ç'do të gjen ti po? Ti da. Unë të kam treguar me fakte që janë polici. I kanë qendruar shumë. I kam qëndruar shumë strikt lojës. Desha të dhe më dhe diçka. Okay. Më heret, po ata disa dyshime, më heret që Jonida mund të jetë mafja. Mirë po me që ti the që edhe mund të jetë mafja, atëherë më po mendoj që dyshimit nda Jonidës nuk ka qeni sakt. Nuk është dyshim, është akuzë. Është prerë dhe fakt si pas Gencit i pa diskutuash. Ajo që konstatove unë është që Jonida më duke sinqert në deklarim, apo në anonqimin asaj që pati, dhe më thonë, dhe reagimi saj në bas shpandjes Gencit si policë. E, sigurisht që u prish gjithë përëndameje, dhe më thonë, u prish gjithë regulli dhe temi asaj treshës famshme, sepse realisht nuk dyshoja kurse si nuk dyshoja që Gencit do ishte policë. Me gjithë të... Nuk besoja që... E beson deklaratën e Gencit që është policë? E ja, plotësisht. Kisha një bindje që... Rukë të mesme nuk ka, kisha pse? Kisha një bindje që ishte Xhevdeti. Ok. Ta shtetë, do më thonë... Pse akuzove Xhevdetin për mafiosë ku mendoje që ishte policë? Aji është... Unë mund të akuzoj këtë dua unë. Në që se ti e qytetar, sigurisht nuk do të vrasësh polici. Dhe akuzove Xhevdetin për mafiozë, ndërkohë që kishe bindjen që ishte polici. Nuk thash që akuzova Xhevdetin. Po e akuzuar Xhevdetin. Nuk thash që isha një bindjen vetë vete që Xhevdeti është polici. Mafiozi numër 2. Dhe da të të bëj një pyetje, po ti si qytetare që deklaron që je. Pse e besove me të parën që Genci është polici kur ndërkohë dihet që edhe një mafioz mund të jetë si polic, po, dhe në çdo gjë që Genci po thotë, ti po thua sepse po, më thash, po, domethënë ti si qytetare po, nuk je aftë ta mbrosh. Jo, shiko. Ti mbrosh për qytetarin të tu sepse je disponueshme okay. Të pranosh dhe ti je dakord, bie dakord me çdo gjë. Polici i shpallur, i vetë shpallur, i cili është mafioz, po. E para sepse kisha në që në fillim bindjen që ti ishe mafioze. Të lutem se Po bindja nuk është siguri, sidoj që ti je. Po flasim për mua, po flasim për një policë të rrem. Unë po them këtë. Kisha dyshime për ty. Genci doli që është policë, argumenti është shumë i pasër dhe shumë i pakonkurrueshëm. Ta akuzon në mënyrë drejt për drejt ty. Se kuptat tu qytetarët i kanë sy. Domosdoshmërisht atë do bënte në momentin që thotë se është mafia. Ato do bën. Ai kanë sy. Një mafia që nuk di. Të lutem, më lër ta mbaroj. Jonida. Të lutem, më lër ta mbaroj. E kupton kush është nervozë? Sepse është në fije të perit për të fituar popullin. Jo, okay. E kupton kush është nervozë këtë mes. Ai të bëri një akuzë direkte dhe nëse ti nuk je mafioz, nëse ne vendosim të djegim, ai digjet. Ai digjet. Ama nga ana tjetër ai do digjet gjithsesi, sepse mafia e vërtet e di që ai është polici. Veçpallja e Gencit si polici ishte një veprim shumë i zgjuar, megjithatë ti aprishe këtë zgjuarsi, jo nuk aprishe e para dhe unë besova, tentativa e Gencit sa po përmend nga polici doli polici. Polici ka e përmbledhur. Jo, e fundit e përmbledhur. Ti beson Gencin që është polici? Unë besoj që Genci është polici dhe besoj që mafia është Jonida dhe profesor Trebicka sepse kundërshtoi. Si rrjedhoi Jonida është mafia? Po e pyes me radhë. Ti kuptoj që nuk e beson Gencin që është polici, pra si rrjedhoi Gencin është mafioz. Sigurisht, unë qytetare këtë elbë. Djellza, e beson deklaratën e Gencit që është polici? Tash, me një qytet që ka, ekziston mafia, kur nuk mund është mi besu krejtësisht dikujt, as polici të blesë, edhe polici mund me qenë t'involvu në mafia. Kështu që totalisht nuk i besoj as kujtë në fakt. Nuk e di, nuk e kam një bindje që Jonida është mafia. Nuk e di, nuk Okej.
Ornella, e beson Gencin? Nuk e di. S'jam e sigur. Sepse mendoj këta, do me thënë... Genci për supësoj t'i ke pëjtur tre hera, apo jo? Dy nga cilet ke del uq, e të në kështu. Sepse, po të vëshre, kam... Ate e mbaj mundun, ate që i tani. Lojtarin më aktiv, që s'pash, që në fillim. Dhe që sot për shkak të eksperiencës që ti ke, unë e di shumë mirë që... Ti e di që lojtarët, ti jesh lojtar aktiv, jo do mos dëshmërisht të bën mafioz. S'ka mundësi të mos ta dish. Po sigurohem. Mafia mund ta shofi qytetarin. Sigurohem. Ti jesh po sqaroj. Sigurohem që është qytetar sepse më vendos fokus. Kjo është domun praktikisht nga ana e probabilitetit. Ti ke shumë pak shanse ti biesh në kokë një mafiozi në fillim, po gjithsesi është përfitim të pyesësh për një qytetar. Dhe unë jam përpjekur të heqë vëmëndje nga Xhevdeti, duke i thënë që t'gjo. Ti e bërë për që të mos të sakrifikoj e kod Xhevdetin, të bërë... Jo, e bërë atë merja informacion. Nëse më del mafioz pra, aktiv, nëse më del mafioz aktiv, i vendos fokus. Pra, në ndryshim nga çfarë ndodh, ti nuk pyete a është ku mafiozi, po ti pyete a është ku qytetari? Jo, jo, s'ka mundësi. Sigurisht që pyes a është mafioz, po kur thuhet që jo, atëherë e kupton që është qytetar dhe heq vëmendjen nga ai. Dyshove tek Xhevdeti dhe ti më the po ndryshova te Xhevdeti, sepse Xhevdeti fillimisht versioni i parshëm te ishte sepse ai ishte shumë aktiv. Unë këtë ta rrezoj sepse ti si lojtar i vetër që e di shumë mirë që lojtarët aktiv jo nuk janë domosdoshmërisht mafioz, pra kjo ike. Atëherë ti më nxorra kundër argumentin dhe the që prandaj nuk kam pyetur për ty për shkak. Unë e bëra po qartë. Po sa aplikove një të gjë që po prit një sekondë të shpjegoj arsyen. Xhevdeti ndryshe nga ty, më vuri fokus direkt, më akuzoi direkt. Pa ndonjë arsye, tha ti je mafioz. Atëherë më thuaj arsyen pse ti e vure gishtin tek Xhevdeti. Që të kuptoj nëse është mafioz dhe po bën lëmsh lojën apo është një qytetar hiperaktiv dhe i thash ti je qytetar inkuizitiv. Të lutem qetësoni. Sa më vjen 3-4 persone ndryshme për njëtën pyetje që të bëra. Po ja pyetja shumë e thjeshtë. Nuk e besoj agencin. Nuk e besoj. Sara Neda. Unë besoj nuk e besoj Gencin, unë besoj që Rita është mafioze. Po tani. Të lutem Neda mos u kap. Në rast se Rita është mafioze, Genci është automatikisht polici. Atër sigurisht që po, sepse është shumë e thjeshtë, njëri nuk bën një akuzë në qofë se pas një round i deli zbuluar si gënjeshtar. Në më thënë, a i lojë nuk e fiton. A i akuzon atër më nëjë drejt për drejt që është mafioze. Nëse do doja ta fitoja këtë lojë keqas, do akuzoja tre popull për të qenë të tre mafioze. Do e kisha në dorë ta bëja. Abe. Por nuk kam pasur aq fat në pyetje. Kam pyetur për dy popull. Kam pyetur për dy popull. Dhe s'kam që të bëj, kam pyetur për një mafioz. Dhe po ju them, të paktën se situata është shumë kritike në terma numrash. Në terma numrash, unë e di që do digjem nata. Por, në terma numrash, minimalisht duhet heqim një nga mafioz. Paktën në heqim me një mafioz me vete. Po pse zgjata është shumë? Mirë, në rregull. Po sepse dy raundet e para s'kam ç'të dalun sepse i bie që raundet e para ne po bënim gjitha diskutim tu po kërkonim policin, ndërkohë që ti pas ke patur një mafie dhe dy popull. Po jo, po për ty kam pyetur në tretë më thash. Me beson apo jo? Kam nevojë të kam pyetur herën e parë për Xhevdetin, pastaj për ty dhe pyeta për Orin. E ka një zgjidhje kjo gjëlia. Dhe un kur e mora informacionin për ty thash kam një hije dyshimi, un nuk mund dal hapur të them është Jonida mafiozi. Është gabim ky strategjik. Mirë, ti këtë hije në dyshimit pse nuk e vazhdove kur ti pyete për mua qish? Nuk mund të. Jo, po mund të zgjidhë identitetin tek të tjerët kur e di se kush është mafiozi. Jo, ti nuk ho dhe ti tani dole dhe përmend emrin tim që nga fillimi i lojës. Jo, ke shumë gabim. Jo, jo. Po ja. Po njerëzit e kanë memorin këtu. Un kam thënë në raundin e dytë që kam një hije dyshimi te Jonida, mbani mend? Po përpiqesh tash të marr krah e Ornelës, se të ktheu ty debatin, që po bëje me mua, the... Po merrte ekranin tënd për ngjetur më. Po pra po, do të thënë po përdorte një spond. Dhe unë thash, më lër një hije dyshimi Jonida. Nuk doja ta jepja haptas që dëgjoj, është mafioze. Po këtë informacion kisha marrë deri atëherë. Po ti më the raundin e parë, ti s'kishe pyetur për asnjë kur hodhi një. Jo, raundin e parë kisha pyetur për Xhevdetin. Raundin e dytë. Pasi u vra, Jo, ishte raundin e parë ja e dyshimit mbi mua. Pasi u vra Tritani, jo. Se mban. Nuk të duket se e thënë në mënyrë shumë softe? Po, shkurt lutem. Jo, Ornela, Genc. Shkurt. Unë i besoj sepse Genci nuk fiton asgjë. Në qoftë se Jonida del popull, del qytetare, sepse do digjet gjithsesi. Nuk fiton asgjë. Okej. Kështu që ai zgjedh të marrë me vetë, të digjet vetë, po të marrë një mafioz me vetë. Kjo është shumë e thjeshtë. Ti beson rrëfimin e Gencit? Është momenti që oscilloj votë kjo apo? Jo, vota pastaj bëhet. Okej, çato është formale, po po marrte kjo pikë. Që ti konsolidohet ideja gjithë secilit.
Dhe të gjithë të dinë se çfarë mendojnë të tjerët. Ti beson rrëfimit të Gencit apo jo? E besoj Gencin më shumë se Jonitën. Agnes, e beson Gencin? Nëse do e përmendë veç emrin e Jonidës, e kisha besu Gencin. Po, që e ka përmend pak edhe emrin tën. Jo po Inat, jo po Inat, jo jo. Po them se kishim mjaftosh më aktive. Lëre Inatin, gjë argument. Ai po thotë se ka pyetur për ty dhe ti je mafioz. Jo. Ai po thotë ka dhe faktin që ai ka përmendur emrin tën. Ec me logjik, hiqe këtë një moment. Ec me logjik pastër. E beson apo jo? Me logjik e beson. E beson. Pa veten e beson. Okej, Fredi. E beson apo jo Gent? Jo plotësisht. Jo plotësisht. Ju lutem, bëni gati me duart e pulsantit, sepse me gjithë informacionet që morët, koha për të akuzuar formalisht është tani. Ne da akuzon. Akuzoj, unë jam... Ti beson Gencin? Unë besoj Gencin, e di që po e djek vetën me duke dalë ka i shapur, po unë besoj që Jonida dhe profesor Trebicka janë mafiosët, por unë shkoj të Jonida sepse edhe lufta që bëri me mua për të mbrojtur, ma dhe më shumë bindje. Po besove Gencin është automatike që do akuzoshim. Unë besoj Gencin, besoj Gencin. Jonida mbrojt në fund. Kjo ishte e para akuzë formale, gati për të dytën, që e ka kohën. Tani, faleminderit. Orne. Alfredi. Pse? Sepse më bëri shumë për shtypje, ju patën një kontradikt që parë. Shumë të rëndësishme. Mua më kujtohet që juve thatë për Gjevdetin, fillim ju sulmuat mua gjithkohës, duke menduar që unë jam mafioze. Pastaj një moment e shpërqendruat vëmendje tek Gjevdeti. Më pas kur diskutua polici, thej është polici. Ju thatë që unë në fakt mendova se ishte polici. Mua më lënë të pyetë, domethënë ju thatë që unë kam menduar se ishte polici. Unë nuk thash që mendoj se është polici. Se kam menduar. Unë thash kisha një ide që ishte Gjevdeti polici. Qartë, më po është kontradikt. Në momentin kur ai doli, ne kemi pasur në kokë. Domethënë ideja është këtu, ide, ajo çfarë mendojnë është kjo. Ju po më thoni që ndër ide që keni pasur është që polici ka qenë Gjevdeti. Dhe këtë ju e thatë pasi Gjevdeti iku, pasi dikush doli dhe thaj që janë polici. Ndërkohë, kur Gjevdeti ishte këtu, ju në fakt mendoni se ishte mafiozi. Pra ka një mos përputhje. Ska me ndu kur që Gjevdeti ishte mafiozi. E ke akuzuar Gjevdeti për mafioz? Unë? Do të se mani më. E ke akuzuar Gjevdeti për mafioz? Dhe pas e thej që rëndoja se ishte polici. Atër një mafios akuzon që të... Unë e kam akuzu me humor, dhe. Ja. Sepse Gjevdeti vetë... është edhe kjo tjetra. Është edhe kjo tjetra. Dhe me thej, një tjetër është që... Nuk keni drejt. Nuk e mundu të gafë. Unë po përpiqem që të jemi sakt në atë që kam mendu unë. Qartë prapo, nuk... Të shi ju thoni që ti ke mendu kështu. Jo, ne themi qëfar ju thatë. Se nuk mund di qëfar të mendoni ju. Me ato që thatë, para se Gjevdeti largoj, ju thatë që ai mund të jetë një potencial mafioz. Ndërko, kur Gjevdeti u largoj, ju thatë, unë kësha mendu e shte e policë. Po mira, është dyshim. Jo, po atër dyshimi është ose që është mafioz, ose që është policë. Ose që është u bëra lëm shumë tani. Domethënë njeriu dyshon që është mafioz. Po unë kam të drejtën që të hedh dyshimin. Mirë, gjithsesi mua e sugjeroj të shtyj si gjëja që ju harruat që në fakt kishit thënë që ai ishte mafioz dhe pastaj kur ai u largua ju tha që unë në fakt unë për atë kisha menduar ishte polic. Kjo është mos përputhja e parë. E dyta, kjo e Gencit. Nuk e di është s'mund dilni hapur thoni që është. Më thesh, nuk e dija në lëvizje mafioze dhe plus fakti që keni ditur shumë më të ullur. Fakti që edhe mua më keni në vazhdimësi, më keni sulmuar. Gjitha këto më shtynë të bëjë që në fakt ju jeni mafiozi. Ja. Okej. Okay. Ju qëlloj që të jeni mafiozi, e thënë ja, më sakë. Kjo ishte dyta akuzë formale. E treta ka kohën të ne. Jo një da. Sigurisht që Gencin, Sepse është e sigur që është mafios për dërsa u deklarua policë dhe tha që unë jam mafioze dhe unë jam qytetare. Por nuk dua të mbrohem në këtë rast, sepse dihet që unë do vritem në këtë moment, kjo është e pa diskutushme. Por doja që për të paktën qytetarët që janë dhe që do mbeten, të identifikoj tre mafiozët. Dhe ta argumentoj. Genci që sigurisht që po, Neda, dhe nxori veten dhe Ornela pasi në gjithë këtë kasapan që po bëhet këtu midis meje dhe Gencit, Ornela hedh komplet vëmendjen diku tjetër. Tani,
un kam një propozim dhe kam përshtypjen që ato që janë qytetar ta bëjnë sepse nuk humbin gjë por japin një shans vetes tyre. Të mos e votojnë Alfredin. Ato që janë qytetar, më besoni, nuk do da absolutisht, jo s'do ju dali keq, po keni një shans për të fituar. Se ke bindjen që sepse këtu janë dy, këtu janë dy. Është Genci jam unë. Njëri nga ne të dy, një sekond. Njëri nga ne të dy është mafioz. Kjo është e padiskutueshme. Apo jo? Po sigurt jeni të dy. Një logjikë thjesht është matematike. Jo, jo, Onela, shumë ti më dëgjoj një sekond. Jo, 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 jo. Më bëre pyetje apo po është pyetje në orientim? Nëse ti je qytetar, unë jam mundi të dy. Nëse, nëse ti je qytetar që nuk je, do shkoj sipas kësaj logjike se ja që zgjuar sa çka. Ai është mendim. Nuk mund të akuzosh ndërkohë që këtu është një mafioz. Jo, da, unë mund mendoj që jeni të dy. Është problemi këtu. Një sekond pra. Një sekond. Më bëre më mirë akoma se heq dy mafioz kështu. Kështu heq dy mafioz Ornel. Ai Diego do të thonë Diego, do të thonë qytetarët në këtë rast me heqjen e Gencit dhe Jonidës janë okay, sepse tre janë variantet. Dy. O është njëri mafioz do janë të dy. Të dy qytetarë nuk mund të jenë. Kështu që me të dy rastet qytetarët janë të fituar. Më kuptoni? Të paktën vrisni një qytetar, dhe vrisni një mafioz këtu, mos vrisni një qytetar të tretë, nuk po them është, po mos vrisni një çfarë arsye jo ishte. Se ata jam, po unë jam atë. O qytetar, më dëgjoni, mos u tregoni kaq naiv, o qytetar. Po ju bëj thirrje, ju lutem, thirrni pak. Ai është fisnik, dash i rafinuar, sa të bën memorie. Është është i papar. Është për tu adhuru. Okej, atëra. Fred. Pse nuk je mafia? Jo, unë jam. A i tha që është? Për, jam. Nuk ndodhë dhe herë të pranoj mafiozi që. Unë... Fisnik shumë. Shpresoj që... edhe të votohet për mua që... që t'i li... Po jo, ma Fredi, jo. Të thore që nga mërzitur, e. Të thore mafia. Le të këzoj, ku shdoj një. Po ja, kështu, unë po ju ndimoj, po ju ndimoj, duke ju thënë që jam mafia. E kam këtë drejtë që të dhe? Ti ke drejt thua çfarë të duash ti, përveç faktit që nuk mund të thuash që je polic në rast të e qytetar. Kaq. Gjens. Atëherë. Numrat janë të tillë që do jenë qytetarë që ta vendosin me vot. Unë them që unë do të digjem natë. Po. Nëse donit mos riskoni, më ndiqni edhe mua me vot. Nëse donit mos riskoni. Po unë disa si do të digjem natë. Po ti. Kështu që nuk më pëlqen që tash jetë dirotove më bedin të mbrojtja Alfredit, apo ke të kësa i the Ornelës që Ornelë është qytetare. Kjo është zgjidhja më mirë që ne t'ikim që të dy. Ti që e një lojë mirë, kjo të ishte zgjidhja. Do ikim të terma numra shumë nuk jam relevant. Jo, të ikim tani të meret vesh tash më të vritemi, jo të të nalëm natën, sepse ty nuk të ishë njëri natën. Dhe të dy, dhe të bashkë mafiozës. Jo, kaq, kaq kishë. Bukur, kush mendojnë që Jonida është mafia ngërdorën tani? Kërinë dhe vdes. Kush me ndojnë që Genci është mafë? Që duhet të lërgohet me loja këtë pikë në dorën tani? Kush Genci? Genci. Jonida ke tegur. Genci shkuton. Jo ka drejt të votoj, jo, jo, po... me tre... Jo, jo ka drejt të votoj. Jo, jeni tetë, duhet katër. Kush me ndojnë që Fredi është mafë në dorën tani? Fredi shkuton, bje nata. Zgjohet mafë. Bërë një vrasje mafë. Bjen gjumë, zgjohet polici. Bërë një pyetje, dhe merë një përgjigje, dhe bje sërish në gjumë. Një kthesë e papritur ka tronditur qytetin. Ndërsa qytetarët tashmë kërkojnë me dëshpërim ndihmën e policit, Genci del përpara të gjithëve dhe deklaron se polici është ai. Ai u thot qytetarëve se ka pyetur gjatë netëve të kaluara për tre individ dhe se nga informacionet që ka marrë, Jonida është një mafioze. Ai akuzon Jonidën si antare të aksit të të keqes dhe u thot qytetarëve ta besojnë. Këta të fundit janë në dilemë. Ata nuk e dinë nëse në të vërtet Genci është një polic apo ai thjesht është një mafioz që po luan me mjeshtri rolin e policit, duke u munduar të kaloi këtë raund duke vrarë një qytetare si Jonida. Jonida u thot qytetarëve të mos e besojnë Gencin, edhe betohet se është qytetare. Por kontradiktat e krijuara më herët gjatë lojës kanë çmimin e tyre. Genci i bind të gjithë qytetarët dhe ata votojnë për të vrarë Jonidën. Nata bie, edhe të gjithë presin se çfarë do të ndodhë.
kush do t'jetë qytetari vrar nga mafia gjatë natës. Dhe a ishte Jonida, me të vërtet një mafioze. Gjithçka, do t'a mësojmë tani. Në mëngjes gjohet qytetin. Faleminderit, Jonida. Jonida po kështë i vrar nga ju me votim popullor gjatë ditës. Ishte. Qytetare thjesht. Qetësi u lutem. Dje gjatë natës, mafioze. Bërë një vrasje. Nuk e pleqëruan shumë gjatë, thënë të drejtën. Sepse e kishin shumë të qartë që do vrisnin. Ornelli. Faleminderit, Ornella, që mora pjesë në lojë. Faleminderit, Jonida. Ornella sigurisht ishte qytetare. Jonida. Jonida, që falë edhe? Që më falë? Unë duhet të falenderoj me dordurit e të fortë. Gencin, Fredin, edhe Ermendin për një lojë të shkëlqyer mafia. Mafia fitore.